Andaj ka veriui i Kosovës nuk ju lejohet të reagojnë hiç. Veç ushtarët e Republikës thonë se janë forcuar goxha sidomos këtë vit që ta mbrojnë çdo cep të vendit, kurdo që kërkohet. Nëse kohën jo, kundërshtarin e din. 3 nga 4 brigadat e ushtrisë sërbe janë të dislokuara në jug të Serbisë, para qëtë kërsnim, militarizim të zonës jugore të Serbisë dhe rrjedhimisht edhe të zonës kufitare të Serbisë me Republikën e Kosovës. E armatimi që tash e ka ushtria e Kosovës u bë 1.3 milion shifror. Në sistemet armatimit, shifra ka arritur në 239 milion euro investime. Një nga blerjet që u pagua me këto para është më veçanta. Dronët Bajraktar janë vetëm një nga llojet e shumta të sistemeve moderne të armatimit me të cilat është pajisur Forca e Sigurisë së Kosovës dhe që mbështet zhvillimin në përgjithësi në përputhje me planin gjithëpërfshirës të tranzicionit të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Krejt kjo e edhe shtimi i buxhetit për ushtrinë, po ashtu edhe rritja e pagave që ministri tha se u bë për disa kategori. Sipas Maqedonisit, e ngriti Republikën e Kosovës për 5 vende në indeksin e fuqisë së ushtrive në botë.